një njeri pozitiv, një njeri efektiv, një njeri produktiv, një njeri me ndikim në rrethin ku ai jeton. Ky njeri ka vazhdimisht iniciativa personale, do thot nuk varet për tjetrit, nuk pret vetëm se imami xhamis ta bën një organizim, po dhaj vetë në shtëpinë e tij, mbledh antarët e familjes edhe thirr imamin e xhamis, edhe eja se kemi sonte një mbrëmje, kam ngrumblu familjen, do të pijmë qajt, do të bëjmë mabet, ose do të hajmë një darkë, do të bëjmë mabet. Nuk pret, zakonisht, për shumë, si këtë ndodhë, tash, dikush që organizon ligjeratën në xhami, e na presim, na ftojnë telefon se e pas ka ligjeratë, sot edhe dvim. Po edhe ti në fshatin tanë, bëne. Po edhe ti në mahalën tanë, e bëne. Po ti në xhamin tanë, e bëne. Po ti në shpjen tanë, e bëne. Nuk duhet vazhdimisht të presish dikush me të ftuar ti në xhami, apo në ligjeratë, apo në aktivitet. Edhe ti mund të bësh një aktivitet. Andaj njeriu pozitiv, njeriu do produktiv, njeriu me ndikim fshi është njeri që ka iniciativa personale. Nuk ndalet vetëm tjerë që bëjnë, por edhe ai vetë ndërmer iniciativa. Andaj, prej rasteve në historinë islame, më vonë, në kohën e prandërisë Osmane, të regohet një rast që do thot iniciativa personale. Kur vjen Sultan Fatihu, i dhe ju e diri të regimin e ti që do në të aqiron për shemull Istanbulin. Të regimi i shqirimit Istanbulit është një të regim shumë interesant, me një mund, do thot, shumë të madhë, se ajo ka qenë, do thot, Konstantinopolja se kohë, ka qenë qendra e prandërisë Bizantine. Edhe ka qenë e fortifiku me mirë, so, ku shkon Stambolli, ishëm ato kalajat, ato muret e mëllat, kalas, që e kanë vëthiku Stambollin në atë ko. Dhe Bizantinët kanë vënduar zingjirë të hekurit në grykën e Bosforit, që mës mundet anije të futën mërënët i darin nga mëra pa kalas. E detyrohet Sultan Fatihu dhe dhëtë t'i merë anije t'i kalon. Dhe dhënë, Galatën, të regjimi është interesant me lëkura dhe mëllon të kafsh, me dyll e i dyrë në të ndryshme, i kalon edhe që ti i ke zinxhirave, se së mund t'i kalon ato. Edhe i afrohet kalas e Istanbulit. Edhe dëshirojnë të mëllon të hapin, mirë po muret e mëdha, edhe ishte fështirë. Një djalë i ri, i cili quaj Hasan Ulubatlë, të udrët në sofën e iftarit, agjërueshëm, bisedon me shokët e vetë, 6-7 shokët, që i ka thot, e, na nëse presim komandën, do të na zgjatë qëllimi Istanbulit. Thot, duhet të punem na që të futemi mbrena kalas, e të japim portat, se për ndryshe kështu me prita mi rëzu muret, na merë shumë kohë se muret e mdoja. Edhe nesën mëngjes e falin sabahun, ai me shokët e vetë, në ato vrima që i kanë bot topat e Sultan Fatihut, futen mrenda, me rrezik të madh, sepse një grumull i vogël me mija ushtar mrenda. Futen mrenda në ato vrima që i kanë bot topat, brenda kalas, me luftim i afrohen portave të mëdhaja, i hapin edhe futet kushtria e Sultan Fatihut edhe shirot Istanbuli. Shikoni? Iniciativë personale. Po të pritë ka ai, du më dhonë, zhvillimin e luftës, Allah adin edhe sa dit e sa javë, ndoshta edhe sa mujtë do të vazhdojnë të. Mirë po këta, u përgatitën dhe normalisht ishte situata e do të sakrificës totale, se pikpytja me të i gjallë të. Edhe u bo shkak, du më dhonë, Hasan Ulubatlë që në vitin 857 si pas Hijretit, do të thejet, ajo fortifikat e madhe, ajo kala e madhe, e të dëbërton në shtëria e Sultan Fatihut e të shiron Istanbulin. Edhe këtë regim është njët për të regimeve të shumë të njësturi islame që në mësoj neve se ti nëse të shiron të lash gjurë e të ndikojsh në rjedhat e zhvillimit të jetë të shëqërore duhet të marrësh iniciativa personale. Mos presësh gati. Edhe andaj na e përmendim në do të 700 vite pas, pra fërësisht, ose 600 vite pas, na e përmendim, në onë si të regim,
Se ata kam marrë këtë iniciativë dhe iniciativë e tyre ka qenë ajo që është vetë ka qenë vendimtare për shërimin e Istanbulit.